Atëherë këtu funksionojnë në bazë një ligji, na pëlqen nuk na pëlqen, ai ligj është në fuqi dhe pse është në gjykatë kushtetuese, ne do ta zbatojmë për sa kohë është ende në fuqi. Dhe ligji parashikon qartësisht dhe ju më gjeni një pikë të ndryshme të ligjit që thotë të ndryshme nga sa them unë, që mblidhen njerë provat dhe pastaj bëhet plani hetimit. Ti nuk mund të bësh një plan hetimi pa pasur disa prova para prake, pa janë dy, zoti drejta mos ndërhy. Janë dy momente të ndryshme procedurale. Një është plani paraprak që prezantohet që në mbledhjen e parë nga iniciatori që është kryetaria komisionit dhe moment tjetër procedural është plani final i përfshitur nga ekspertët. Dhe midis planit paraprak dhe planit final ka dhe një moment tjetër procedural që është mbledhja e informacionit. Pra nuk kalohet nga plani paraprak te plani final i ekspertëve pa mbledh informacionin. Dhe ne tani jemi në fazën që është paraqitur plani paraprak, do duhet të çojmë kërkesat për informacion dhe më pas të kemi një plan final nga ekspertët i cili prap mund të jetë objekt i ndryshimeve të ndryshme nga çfarë do ndodhin këtu. Dhe këtë e parashikon ligji. Ligji nuk thot në asnjë moment që nga plani paraprak kalohet te plani hetimit dhe pastaj mblidhen informacionet. Ma gjeni ku e keni këtë? Ndërkohë që ligji e përcakton shumë qartë që planin paraprak e thot, e shfaq dhe e publikon kryetaria komisionit në emër të iniciatorëve, mblidhen informacionet sipas nenit 15 të fillimit të hetimit dhe më pas miratohet plani final nga ekspertët, sepse ekspertët që të sugjerojnë një plan final do duhet të kenë edhe informacionin që ka ardhur. Në momentin që ky komision me gojën e nën kryetarit ka thënë që ne jemi dakordësuar dhe Biles ka shprehur dhe mendimin për të nisur me firma nga kryetaria dhe nga sekretari për gati 99% të shkresave dhe vetëm 3 shkresa kishin nevojë për të diskutuar sipas jush, është shumë e logjikshme që ne të nisim punën me kërkesat për informacion, të nisim punën me kërkesat e dakordësuara dhe të diskutojmë dhe për ato kërkesa që ju mendoni, si mendoni ju që nuk duhet marrim informacion, sepse gjithë halli i këtij komisioni hetimor, kemi një muaj këtu, është si mos të marrim informacion dhe si mos hetojmë, si të fshehim klientët tuaj, si të fshehim firmat tuaja me që zonja ka marrë një vendim dhe nuk vjen më me sa duket në këtë komision, mbasi ne kërkuam që të thirret si dëshmitare dhe është e dyta herë që mungon, besoj do mungoj gjithmonë. Por le të jetë, mirë se të vi, unë e pres si dëshmitare zonjën ekonomi. Dhe por pikërisht për këto që ju keni probleme tuaja, na bëni tani që të rim një muaj dhe mos shojmë dot kërkesat për informacion në emër të një komisioni që ka për detyrim nga seanca plenare, nga Kuvendi i Shqipërisë që të hetoj. Ne nuk kemi votuar që të kalojmë kohën këtu. Ne nuk kemi për të bërë debat shterp me ju dhe për të kaluar kohën. Ne jemi këtu për të kërkuar informacionin, ne jemi këtu për të marrë atë informacion, për të bërë një plan hetimi në bazë të objektit që ka miratuar seanca plenare për dy koncesione dhe jo për si ka qenë shëndetësia në Shqipëri ndër vite dhe mbi bazë të kësaj ne do të hetojmë, do të thrasim dëshmitarët dhe do të bëjmë dhe një raport final. Ky është plani. Nuk ka asnjë pikë në asnjë ligj, në asnjë rregullore që kalohet plan paraprak, plan final, pastaj kërkesa për informacion. Kjo është shpikje që nuk e bën dot një jurist i cili e respekton veten dhe profesionin e vet. Kështu që ktheuni seriozitetit, vazhdoj me kërkesat për informacion, sepse po harxhoni një kohë që është kohë e paguar nga taksat e shqiptarëve për të fshehur vjedhjen që i keni bërë po taksave të shqiptarëve, sepse kështu bëhet abuzim i dyfisht. I vidhë njerë dhe i vidhë dhe prapë. Lëre në tani të jetoj komisioni, si që ka marrë tagër nga seanca, vazhdojmë kërkesat për informacion. Faleminderit. Po, zoti Pendavini. Faleminderit, zonja kryetare.